Një kujdes pak më i shtuar për posa tyre e fishek zjarëve që i pash e moment në mërë. Deklarata politike që shpallin njërën dhe tjetër në anë fitues, po, por një kujdes i shtuar, apo jo? Sigurisht, këto është tradit, thoi se gjdo herë edhe humësit edhe fituesit, 2-3 orët e para pas mbylljes kutive të votimit të festojnë. Ajo që unë në këtë cikël gjithor pak më ka bitur fakti që cenzusi i daljes në zgjedhje u arrit mbi 40% dhe unë personalisht kam qenë optimist se kjo nuk do të arrihet, por si duket, partitë politike shqiptare duke u marrë me territorin e vetë ku kanë votues, nuk janë interesuar për territorin e Maqedonisë në të cilën nuk kanë votues, por që të vëzhgojnë procesin zgjedhor. Dhe ndoshta rezultatet do të ma demantojnë këtë teori, por ka ndodhur edhe më herët, në një rrezik të tillë kur Maqedonia do të rrezikojë që të mbetej pa president dhe do të fillonte ndoshta një të thello të do të fillonte një krizë politike. Partitë politike maqedonase, se qoftë pozitë apo opozitë, si duket, dyshojnë në këtë që kanë bërë dillin e vet, për shkak se LSDM edhe ashtu ishte pafuqishme dhe thuj se utopike. Këtu kanë bërë ndonjë marrëveshje që të Sigurisht. fshehtë Sigurisht për të o arritur. fronti o Jo, vlerë ishte puna apo për të arritur cenzusin. Po për cenzusin Po, kanë për vjedhur. të arritur cenzusin mbi 20% dhe si thash LSDM-ja me kandidatin e saj ishte pamundur që të shkojë më të tjerë për shkak se dallimi i kandidatit të vëmërozë LSDM-s ishte shumë i madh në rrethin e parë dhe si duket LSDM-ja u dorëzua para këtij akti dhe arritën një marrëveshjen të heshtur ndërmjet të vete, vetëm e vetëm të arrijë cenzusi dhe të mos arrijë qëllimi i subjekteve politike, ndonëse edhe këta të heshtur për ta bojkotuar procesin zgjedhor, u arrit cenzusi dhe Maqedonia do të ketë president, sigurisht. Po, kjo është si informacion shumë i rëndësishëm për shikuesin për tabelën, po si duket atmosfera tek tabori, tek fronti dhe pjesa e Vlenit me deklarata shpallin fitore e